Një përshëndetje e bukur i ka ardhur televizionit tonë në kuadër të 20 vjetorit të krijimit të tij, drejtuar nga Federata Pan-Shqiptare e Amerikës Vatra dhe nënshkruar nga zëvendëskryetari i Federatës Vatra Alfons Krishaj. Në këtë përshëndetje thuhet: I nderuari drejtori i televizionit zoti Garnivita, në emër të Federatës Pan-Shqiptare Vatra, kryetarit Elmi Berisha dhe emrin tim personal, ju uroj nga zemra 20 vjetorin e televizionit Albtv USA. Më lejoni që në përmjet tjush të uroj dhe stafin tuaj për punën e shkëlqyer që kanë bërë gjatë këtyre viteve me në krye ju si dhe drejtues ndërtuar të jashtat dheut një institucion viziv kombëtar si një zë i fuqishëm për nyjet e trevave shqiptare në botë. Vë në dukje dhe vlen për të theksuar se puna juaj informative dhe krijuese e sa emisioneve për Vatrën si një vatran me vlera të rëshkuese dhe të temave të tjera me larmi të ndryshme kombëtare, historike e kulturore, janë thesare për edukimin e brezit që po rritet emigracion. I nderuar Gani, çelësi i suksesit të punës suaj të përditshme është dashuria për atheun dhe ruajtja e asimilimit të brezave në emigracion. Ky është dhe monumenti që keni ndërtuar si Albtv USA, prandaj institucioni juaj, duhet nderuar e respektuar, dhe pse jo, për kraur edhe financiarisht. Kemi shumë për të limuar që të arrini pikun e standardit, por unë shpresoj se me vizionin që keni, do të bëni të mundur konkurimin me televizionet e tjera vëndase si një aseti kulturës son në zëmërn multietnike amerikane. Zoti ju bekoft në misionin tuaj të shenjë. Alfons Krishaj, zëvendëskryetari Federatës Pan-Shqiptare Amerikane, Vatra.